Përshëndetje që mirë se keni ardhur në këtë video të re. Sot çuna do lozim FC Mobile. Dhe si shikoni, kjo është ekipi im, kam shkuar 120 overall. Dhe lojtari që më ka qëlluar është Maradona 117 overall. Ja të shikojmë pak Maradona, kjo është Maradona, është super lojtar. I shohim pak eh, statistikat. Ky është Maradona. Shpejtësinë e ka një e, ka 195. Goditjen e ka 185. Pasin e ka 162. Driblimin e ka 190. Ë di, di, defending, që është mbrojtjen e ka 63. Ë fizikun që është muskujt e trupit e ka 126. Kjo është super lojtar, gjun me të vetëm me një kom, e ka 5 me 4. Okej. Dhe ky mund shkoj dhe CM. CM këtu. Dhe shoh se mos ve këtë këtu, ose edhe këtë këtu, Maradona vën Palmer dhe Kujotin këtu, në L RW. Tani shkojmë të plotësojmë disa gjëra në eventin e Cuphead. Cuphead Legend, Le, Legends. Okej. Dhe si shikoni këtu në VST kam shkuar FIFA Champions, në head to head jam legjendar treshi, në kurse në Manager Mode jam uh, World Class njëshi. Dhe do bëjmë një lojë këtu ke head to head, se nuk po shkojmë atje ke në kë nuk po shkojmë ke eventit një për herë. Do bëjmë disa lojra, të shkojmë sa më shpejt FIFA Champions në head to head. Okej, kjo pranoj. Si mu ko pasaj në ty? Si mu kjo? Okej. Dhe mua më ka shkuar, sulmi më ka shkuar 119 overall dhe ka shkuar 120 se kam lojtar, ka marrë një lojtar, se është Maradona 117 se për këtë rrit overalli, se edhe në lojtarët është overalli, edhe në overalli lojtarët, rrit ai overall. Okej. Jemi afër të fillojmë ndeshjen. Ky ka Arsenalin, unë kam Manchester City. Okej. Kjo ekipi im, Rafkina çova uh, me të kuqe. Ky që ka 116 overall, dhe s'pas është të fort. Jo. Po në futboll që s'po ndodhi. Dhe në datë 26 mars çuna los kombëtare shqiptare kundër polakëve, Polonisë do të thonë. Okej, Maradona. Dhe Hake ndalon. Hazard, Hazard. U bas Hazard. Okej. Maradona. Maradona driblon. Kjo është driblim që e kam vënë. Ose kjo driblimi vetë. Okej, Maradona. Dhe e ndalon. Atëherë, Kunde. E pason ke Maradona. Maradona e pason ke Veron, po nuk e kap topin. E kap topin Vieira. Benzema. Pason ke Bellingham. Bellingham. Unë e them Bellingham. Hag. Në loj Hag. Iniesta. Iniesta. Mos. Okej. U, Marquinhos dhe penalti. Penalti. Të bëjmë kështu. Te. U, e çoj jashtë. Shpëtum. Okej. Muslera nuk e kapi, po e çoj jashtë. Kundeja pasok e Iniesta, Iniesta pasok e Korea. Korea pasok e Rafinha, Rafinha super lojtar. Rafinha driblon, Rafinha. Çfarë driblimi Rafinha, se Rafinha super lojtar, mos. Ë, nuk e di se qysh ta heq, pa të qëlloj 170. Pa të qëlloj, se nuk besoj të qëlloj më. Okej. Benzema, e pasok ke Bellingham. Ë, ë, Doan. Mos. Okej. Dhe shpëtojmë topin. E, Kujot ishte? Palmer, e pasok ke Maradona. Maradona, bëjmë një cross ke Rafinha. Rafinha përpara, Rafinha. Rafinha shumë përpara. Rafinha. Një pasim ke Palmer. Palmer. Vëllohet dhe e kapton kundërshtari. Veron nuk mund të kap dot, e pasok ke Bellinghami. Bellingham. Ndaloj, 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 ndaloj. Mos, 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 Benzema, hec portier, portier. U, e priti Muslera. Kjo super portier. Palmer, pasok e Rafinha, Rafinha driblon. Dhe çfarë super lojtari. Çfarë super lojtari. Okej, Rafinha e pason ke Palmer. Palmer. Ok, no. Ok, Harry Kane. Mos, mbaroj pjesa. Ok. Ok, filloj pjesa dytë. Presim ta fitojmë këtë, se sa më shpejt shkojmë legjendar dyshi. Ok. Hage, paso ke Hazard. Hazard, driblon Hazardi. Kujot e kap topin e paso ke Maradona. Maradona paso ke Maradona, bravo. Maradona, Maradona përpara. Maradona, Maradona të bëjmë një cross ke Harry Kane. Harry Kane, mos e bëjmë keq pasimin. Mos. Dhe faul për kundërshtar. Çka kuru? Çka? Për ta qemë një si kjo këtu. Okej. Palmer. Mos, nuk e pasum dot Rafinha. Kukurea, mos. Don. Don shko përpara dhe Iniesta i afrohet, afrohet Iniesta dhe ku gjë cross dhe e pret Muslera. Çfarë super portieri. Ha, jo. Rafinha ishte. Okej, Bellingham e pasoi ke Don. Don. Don e pasoi ke Bellingham. Ve, Vieira. Okej. Palmer e paso ke Rafinha. Rafinha përpara. Mos dhe e faul për ne, faul për ne. Faul. Pas, si do ta pasoj. Ta pasoj ke Rafinha. Mos e pasojmë kundërshtarit. Dhe Iniesta, ndalon Benzema. Okej. Pasëm ke Rafinha. Rafinha përpara. Rafinha, kjo super, është super lojtar ky ky Gabrieli. Shumë i fortë në mbrojtje. O shumë gjatë. Rafinha në goditje dhe kapton Vieira. Dalim me balance. Okej. Mos dhe hongë golin duket, e hongëm, e hongëm. Jo, nuk e hongëm. Ec aty. Maradona? Bravo, Maradona? Maradona përpara. Maradona. Të provojmë një power shot i Maradonës. Për Maradona dhe kaptonin Hagi. Ky Hagi s'po blen më frymë shë. Okej, Marquinhos. E pasoj ke mos Rafinha ça bon. Një 89 plus një minut shtesë. Dhe këtë desh shkoj barazim. Ndoshta. E largon topin? Okej. Barazim ndeshja. Nisi kjo. Shumë mundësi të mira kemi pas, po i kemi humb. Okej. Dhe ju mos harroni të bëni like, uj, tre gjytë kundërshtar, në zero. Okej. Shkoj barazim këtë ndeshje. Kapet, ah. Okej. Të marrim këtë. E shikoni pak këtu kam këtu sipër kam 3710 kapela, do tokensat. Okej. Dhe shumë mos marrim këto dhuratat kush ka ka? U, si kam marrë të dhuratat? What? Okej. 500 diamante, që ty shok. Okej, Ali Jabe, Jube. Okej. Shpia, këto këtu s'kam jo, okej. Kam 800 e, sa ishte 800? 840 diamante. Okej, marrëm të dhuratë këtu, ne? Kurse ju mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Të tëra. Okej. Okej, të bë. 300 diamante do i marr prap tash. Marrim të dhuratët këtu neve. Këto ke sa pas. Kurse ju mos harroni një bilet, do hapim një pako. Të bëj shpejt shpejt tani. Këtu. Shkojmë këtu ne. Shkojmë këtu. Fshihemi sa të marrë atë biletën do hapim pako. Dhe do bëjmë të trajnimin këtu. Sa të bëjmë atë, sa të hap pakon, të do do bëj do hap pakon në video. Dhe e morëm biletën tash. Tash do marr biletën, ja, e mora. E mora biletën dhe do hapim një voucher draft. Shumë këtu në kapet Legends draft. Dhe mos harroni të bëni like, subscribe dhe hapim pakon. Okej. Shpresojmë një lojtar i mirë. Atëherë, është Serb? Se dhe më? Hop, shok. 115, okej. Okej, okej. Kështu Matic. Ah, po, po, e fort. Përse prap edhe është serb, po edhe serbët nuk janë të keq. Okej. Dhe kjo është video për sot, që unë shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.